të sqaroj vrasjet edhe për mos reagimin e shtetit, edhe atëherë kur ndodhesha në Shqipëri, në kohën e ikuzicionit Berishian. Por arsyeja që un po shprehem edhe një herë për këto krime të tij është prononcimi i Saliut në parlament për dënimin e vëllezërve Haxhiaj, ku ai u shpreh se dënimi i tyre është bërë sipas pohimeve dhe denoncimit të tij. Kjo më lë të kuptoj se vrasjet e vëllezërve të mi dhe dënimet e të mbijetuarve tan janë bërë sipas urdhrave të tij. Ai ka përdorur shtetin në krimet kundër nesh, ku veprimet e tij kanë unore hakmarrëse, të cilat tregojnë se ai ka shpërdoruar detyrën duke kryer krime ndaj një numri të konsiderueshëm njerëzish. Por tani unë dua që në qoftë se drejtësia është e çliruar nga influenca e Saliut, të cilën e pohon ai vetë, të hetoj dhe të dënoj vrasësit me paanshmëri, kushdo qofshin ata. Duke bërë një kronologji të vrasjeve në familje, Aisha Haklej shprehet se edhe atentatin e Milotit Berisha e ka organizuar vetë. Pas vrasjes sonë të dy fish në Milot, më 22 qeshor 1997, ku Saliut nuk i është bërë asnjë atentat atë natë, pavarësisht pretendimeve e mashtrimeve të tij për të hedhur balt mbi vrasjet tona, tregohet qartë se Saliu e ka organizuar vetë atentatin në Milot kundër nesh, ku mbetën të vrarë Sokol Haklaj dhe Ibrahim Busemi. Ne kemi prova që vërtetojnë se vllai i vrasësit të pritës në Milot ishte atë natë me forcat e Saliut rrugës për në Bajram Curri. Ne kemi edhe një provë tjetër që vërteton se Saliu u priste udhëtarve rrugën dhe jetën në mes dhe nga ana tjetër i akuzonte ata për atentat. Tjetër gjë, domethënë që ishte e paralajmëruar. Kemi të bëjmë një vrasje të paralajmëruar, por thoni ju. Të paralajmëruar, domethënë paralajmëruar. Dhe janë disa prova. Janë disa prova, janë të e paralajmëruar, sepse po përgatitej situata që me çdo kusht duhej gjetur një sebeb madhor që hakmarrja politike të ishte e njëjtë bile më e egër se e 97-s. Domethënë, ben kryengritje këta joja në juge me komitete e me tjera, edhe më rëzuan a pushtetit, të njëti një do të bej që të marë pushtetin. Dhe filluan u pregatitën kryengritje në Shkodër dhe shërbimi informativ shtetror ka ardhur koha që ti nxjerri këto, se ka kaluar kohë e gjatë edhe duhet i thotë kush ishin organizatorët e tjera të kësaj, pritat e shumëta që bëheshin e tjera, kush i organizon dhe kush i bënd e tjera, pak rëndësi ka, do t'i shtjelloj më ashtu si duhet dhe do të kemi edhe me gjëra konkrete. Po, problemi është tani, për të ardhur tek ngjarja që ndodhi, pse u ndodhën këta persona në këtë vendngjarje atë ditë? Pra, pse ishte Fatmir Haklaj? Pse ishte Fatmir Haklaj? Pse ishte Jau Mulosmani? Pse ishte Ismet Haxhia? Pse ishin edhe disa tjerë që ishin... Pse kishin ardhur nga Tropoja në Tiranë? Pikrisht, pse kanë ardhur këta nga Tropoja? Si e shpjegon Izet Haxhia këtë gjë? Këtë gjë, Izet Haxhia ka shpjegimin e vetë. Dhe do t'i serviri nesër gjykatës edhe dy video. Mbasi t'ja serviri ato video, do t'i serviri edhe emrat konkret të dëshmitarve, të cilët do të dilnin atë natë dhe do t'i jipnin videon
Fatmir Haklajt dhe Jaua që ishe shoferi ti pra ditë dhe ishe thie shoqërus i Fatmir Haklaj dhe ku do dilni, qysh do dilni, ku, si do t'ja jeprin e tjera me radhë. Dhe pasaj, si arriti, si degeneroi kjo dhe si doli jashtë kontrolit situata. Të lutem, avokat, që ta kuptoj dhe publik, në qovë se ata kishin ardhur nga Tropoja një ditë para kam përshtypjen që në 11 shtator apo jo. Po. Për të marrë një video. Pse aty u fut në mes Aznemajdari dhe pse u vra atëherë kur ata kishin ardhur për të marrë videon vetëm? Po pikrisht, domethënë. Ose tani, kaset, ose videos. Tani problemi është kur un them po? Që ata kishin ardhur dhe u pan që kishin ardhur në Tiranë, parja e tyre në Tiranë, qarkullimi i tyre në Tiranë ra në sy të gjithë asaj elitës dhe kastës tek Partia Demokratike. Do. Me bodyguard, me udhëheqës Partisë Demokratike, do. Me vetë kreun e saj, i cili makinën e shikonte nga dritarja e zyrës vetë, Sali Berisha, dhe me të gjithë, do më thënë, të gjithë e morën vesh i këta këshin hardu në Tiranë. E morën vesh i këshin hardu në Tiranë. Dhe shumë kom, për para, morën veshki, makina e këtyre ishtë dislokuar aty, edhe në timon ishte Jaua, dhe mbrapa makinës ishte Fatmir Haklaj. U pan nga njerës shumë afër Berishës, dhe që e informuan Berishën që janë aty. Ta. Ko, para se të ndodhte vrasja, pra, u informuan të gjithë që kishin ardhur aty. Kam parasysh bisedat që bëheshin, edhe sa largë ishin ata do më thënë, të lokalit të guximit, se të guximi, do më thënë, edhe më lidheshin këta, kush ishte i dyqani i guximit, të lokali i guximit, lokali pranë së lisë partizë rrëtë. Pranë së lisë, dhe që i panë fare mirë kush ishin, që i njinin fare mirë kush ishin, e tjera edhe si ben informimin. Ato që ju falenderojmë ju, sepse mediat kanë qenë mbështetja jonë edhe pushteti i vetëm të cilit kemi mundur t'i drejtohemi. Prej disa kohësh ju tashmë jetoni në Suedi, apo jo? Është një jetë normale në vendin e largët Skandinav? Është një jetë normale, pa tjetër që edhe atje duhet luftosh shumë që të zësh një vend, por të drejtat e njeriut vlerësohen dhe shteti funksionon si një shtet. Unë e përmendë, ju keni fituar azil politik në Suedi? Po, gjithë familja ime ka fituar azil politik. Dhe motivacioni ka qenë? Motivacioni ka qenë se shteti shqiptar nuk është në gjendje të mbrojë qytetarët e tij. Dhe ne kemi akuzuar që nga fillimi edhe në Shqipëri, edhe në Suedi, pikërisht Sali Berishën. Në fakt në duke e mundësi të flasim, emri i familjes Haklaj është nga emrat më të njohur të 30 viteve tranzicionit të Shqipërisë. Për fatë keq edhe për një seri vdekjesh, vrasjesh që kanë përfshirë familjen tuaj, mos gaboj janë 4 vëllezërit tuaj që janë vrarë. Ndërkohë, pyetja që lidhet së pari me azilin politik, është një azil i përfituar pikërisht për shkak të këtyre vrasjeve apo ka arsye tjera? Është një azil politik i përfituar pikërisht për arsye të vrasjeve të familjarëve tanë. Dhe nuk ka asnjë arsye tjetër. Nuk është e parë edhe motra juaj, Zulfia Haklaj, e ka akuzuar Sali Berishën si të përfshirë në këto vrasje. Pse?
sepse ai është organizatori, financuosi dhe ideatori i vrasjes familjarëve tanë. Ne e dim edhe cilët duar ka përdorur ai njëri, por ai ka përdorur shtetin, pushtetin, buxhetin e shtetit që të vras familjarët tanë. Mund të ndërri pak të kur ju thoni ka përdorur shtetin, buxhetin e shtetit. Po. Vlezrit tuaj janë vrarë në kohën kur Berisha nuk ka qenë në pushtet. Pak nga parasysh Fatmir Haklajn dhe Shkëlqim Haklajn. Kam përshtypjen në vitin 98, vrasja që të rënditi fillimisht familjen tuaj dhe më pas erdhën dhe vrasjet e tjera. Si e ka përdorur pushtetin Berisha duke mos qenë pushtet? Berisha është një organizat kriminale. Ose instaloi në Shqipëri një shtet kriminal. Dhe ai pavarësisht nëse ishte apo nuk ishte në pushtet, ai kishte organizatën e këtij kriminale, do të ishte e thjeshtë ta quaja krahun e tij të armatosur, që të vriste njerëz dhe pastaj edhe t'i shpërblente. Sepse asnjëherë ati nuk i kanë munguar as pushteti as parat. Me sa kam dëgjuar edhe nga historiku i familjes suaj, zonja Haklaj, familja juaj ka patur lidhje miqësore me familjen Berisha në kryet herës, pra kam përshtypjen në fillim të viteve 90, apo jo? Po. Sa miqësore kanë qenë këto, kur flas për lidhje miqësore, pra familja Haklaj dhe familja Berisha? Dhe në çfarë nivele shkonte ky raport? Kemi patur lidhje krejtësisht normale dhe lidhje pothuajse edhe më shumë se sa normale, edhe miqësore. Kemi patur hyrje dalje me njëri tjetrin familjet dhe kemi patur edhe takime mes familjarësh. Kështu që mund të them se kanë qenë edhe më shumë se normale, edhe miqësore. Por ne nuk na shkonte mendja kur sa ai njëri ishte i shitur. Te kush ishte i shitur? Dhe unë mendoj se misioni i tij, ardhjes së tij në pushtet, ardhja e tij në pushtet ose vendja e ti në krye të demonstruesve ose të studentve ishte një mision i ti. Dhe misioni i ti ishte misioni serb ose rus. Pse e keni krijuar këtë perceptim tani apo e që në atë kohë e kishit këtë perceptim? Me kalimin e kohës. Me kalimin e kohës. Jo në fillimet e ti. Në fillimet e ti e kemi quajtur njëri të etur për pushtet dhe për para. Por me kalimin e kohës ku gjithçka kaloi në duart e bandave, gjithçka u shkatrua, gjithçka u degradua, shteti u shpërbë, ne filluam të krijojmë bindje që ai njeri ishte i shitur dhe pikrisht ishte i shitur tek rusët apo tek Beogradi. Megjithatë, se kjo tingëllon pak kushdo që na ndjek tani, thot okay, familja Haklaj ka një mlef ndaj Berishës dhe është një farë mënyrë edhe një akuzë që bazohet në një mlef. Se të thua që ish kryeministri dhe ish presidenti po, ka qenë një, le themi, ishe i shitur tek serbët dhe rusët, është një akuzë e rënda, apo jo, zonja Haklaj? Dhe duhet bazohet diku, si pas opinionit tuaj, perceptimit tuaj, ku bazohet kjo akuzë? Sali Berisha ka qenë komunist për 25 vite dhe ka të dhëna dhe prova që ai njëri ka qenë edhe spion i sigurimi shtetit. Por, ai ka marrë pjesë edhe në gjyqje në atë kohë si spion dhe ku ka patur edhe pasoja të rënda deri me humbjen e jetës e njerëzve. Dhe brenda një natë ai njëri u zgjua demokratë. Pra, gjitha bindjet e ti, komuniste, që a i kishte për një jetë të tërë, a i brënda një natë u zgjua demokrat dhe parulla e ti ishte të luftojmë komunizmin, ta shfarosim komunizmin, thoshte, edhe ngrinë të dy gishta lartë. Dhe ne nuk po e kuptonin se cilin komunizm donë të a i të shfaroste, ta shfarosim komunistin, a i ishte vetë komunistin. A i ishte më i devotshmi se të gjithë të tjerët, në një kohë që Ramiz Alia, me zgjuarsin e ti, e dorëzoi pushtetin, e kishte mbajtur për shumë e shumë i vite, dhe ne mendonim se a i dhe të derë të gjakë, sepse komunistët ishin mësuar që ta mbanin për vete, për 50 vite, a i e dorëzoi pushtetin pa gjakë,
Kurse kë filloi pushtetin e tij me gjak. Hodhi në themelet e demokracisë gjak dhe gjaku i tij nuk mbaroi nga fillimi në Shkodër me Arben Brocin e deri në ditët e sotme. Sepse edhe në ditët e sotme njerëzit të shqiptar që po vrasin njëri tjetrin, unë mendoj se janë si pasoj e politikës sa ti njeriut, e politikave të gabura që ai njeri i hodhi armët në rrugë. Atje ku jam unë, ndoshta duhet shpenzosh shumë që të blesh një armë, ndoshta duhet bësh shumë makinacione që të kesh një armë në dorë dhe nuk mund t'i shpëtosh policisë. Kurse këtu, ai hodhi armët për tokë. Jo, ju përpisin për 97-ën. Për 97-ën. Edhe tani ato armë janë në banesat e shqiptarë. Duhet ju pyes pak edhe për këtë, por me që përmendëm pak komunizmin. Familja juaj ka qenë një familje antikomuniste apo ka qenë një familje në këtë mënyrë si pjesa më e madhe e familjes shqiptarëve që nuk është se ishin kundër regjimit komunist. Ne kemi qenë një familje komuniste, por një familje komuniste që kemi guxuar të flasim. Edhe atëherë dhe Saliu e ka ditur mirë që ne do të guxojmë të flasim në cilat kohë do të vinë. Sepse dy gjallarët tan kanë qenë komunist në kohën e komunizmit ose të monizmit dhe kanë guxuar të flasin edhe të thojnë atë që kanë menduar dhe të dy janë përjashtuar nga partia. Zonja Hakle, ju përmendët çështjen e armëve. Në fakt, ka një variant që edhe hapja e depove, që një farë mënyre ka dhe këtë që ju thoni që shumica shqiptarve u pajisën me armë, akoma janë armët e ati vitit të mbrapsht në duart e shqiptarve, mund t'jetë bërë edhe qëllimisht për të quar armë drejt Kosovës. Ju e besoni këtë skenar? Ajo është... Sepse, mos gaboj edhe vlla juaj një farë mënyre është akuzuar ose është përmendur si një nga njerëzit që ka quar armë në Kosovë. Ndarja armëve ka qenë një tradhti kombëtare, sepse ato armë drejt Kosovës janë u dërguan me para, dhe shteti mund të dërgonte në mënyrë shtetërore pa para. Ata po rrezikonin shfarosje. Kurse ne po ushisnim vëllezërve tan, ata që u kanë shitur, armët që i kishim marrë në depot shtetërore. Ato armë mund të dërgoheshin përmes shtetit, në mënyrat e tyre, me marrëveshjet e tyre, por duhej të ishin marrëveshje shtetërore, sepse edhe Kosova kishte ato, si të thuash, institucionet e saj. Kishte një president në atë kohë, kishte një qeverinë eksil në atë kohë, u krijua më pas UÇK-ja, e cila po përpiqej të luftonte kundër regjimit Miloševićit. Por, ndarja armëve në Shqipëri dhe hapja depove të armatimit ishte një tradhti kombëtare. Jo vetëm tradhti kundër trojeve të Kosovës, ishte një tradhti kombëtare edhe për shqiptarët e Shqipërisë, edhe për shqiptarët e Kosovës. Dhe ju edhe për këtë bëni përgjegjës Berishën? Unë e bëj përgjegjës Berishën 100%. Thank you.
tua në Tiran, mos ga bëjë? Kam qenë në suverim, kam jetuar në Tiran nga viti 2006, kur janë, e 2005, kur janë larguar, 2005, kur janë larguar familjarët e mi, deri në vitin 2009, në korriku në vitit 2009, 12 vite bëhen tani, dhe unë kam qenë në suverim... Dhe kjo periudhë përkon dhe pikërisht edhe me rikthimin e Berishës në pushtet? Po, ishte Berisha në pushtet, ndaj dhe familjarët e mi me riardhjen e Berishës në pushtet, u detyruan, ishin të detyruar të largoheshin sepse ata e dinin se ai do t'i lante duart me familjen tonë dhe do të bënte atë që ai bërin vërtet. Dhe unë isha e ndjekur në atë kohë, unë kam qenë e ndjekur hap pas hapi. E suverjuar. Nga kush? Nga agjentët e tij. Agjent shtetëror e kam, fjalën apo agjentët shtetëror të tij? Privat. Agjentët shtetëror të tij. Ata ishin të paguar në shteti. Po, punon një shteti. Dhe pikrisht edhe ditën që ai ka shkuar në Tropoj, isha unë akoma këtu, në 2009-ën duket ka shkuar në Tropoj, pas 11 vitesh ishte diçka e tillë, unë kam patur një njeri, 2 metro burr, gjithë ditën pas vetes. Dhe kam edhe dëshmitar për këtë. Dhe deri diku, e di edhe kush është ai, dhe nuk e kam harruar dhe nuk do të harroj kur surratin e ati njeriu. Dhe unë kam hyrë në një noteri, unë po vazhdoja punët e ditës. Por Sali Berisha e dinte se çfarë ka bërë ndaj familjes tonë, dhe ai e kishte parë të arsyeshme. Po pse e mendoni këtë pra, pse e lindni me vizitën? Ju mendoni që Berisha mund kishte frikë kishte... gjatë po, kohës që ai mund... ishte në Tërpoj? Po, kishte frikë nga ju? Nuk e di. Njeri ju më i pushtetshëm i vendit, mendoni që mund kishte frikë nga familja juaj? Kur e di se çfarë ke bërë, mund t'i mendosh. Edhe unë po të kem bërë një krim, mund t'a mendoj atë krimin. Unë nuk e kam frikë vdekjen. Edhe po të më vras njeri ju i them, unë të kam bërsh, nuk të kam vrarë. Dhe unë dhe të vdes shumë dinjitoze, nuk e kam frikë vdekjen fare. Nuk i kam lyer durç me gjak, nuk i kam sjell njeriu vdekje dhe do të vdes shumë me dinjitet, nuk e kam as pak frikë vdekjen. Por ai njeri e ka kuptuar që ne e kemi marrë vesh se ai na ka vrarë. Zonja Hakle, ju thatë në 97, pra, ka qenë momenti parë i prishjes këtij raporti miqësor. Cili ishte shkaku? Ngjarjet e 97-s apo diçka tjetër? Po, ishin ngjarjet e 97-s, i cili kërkoi rekrut tropojan që të ndihmojnë shtypjen e revoltës jugut për firmat piramidale dhe ne ju kemi përgjigjur negativisht. Kush ua kërkoi që t'i bashkoheshit këtyre rekrutëve? Kishte thirrje zyrtare apo kishte le të themi individ që bënin këtë rekrutimi? Edhe thirrje zyrtare përmes zyrtarëve të tij. Por ju thatë jo. Dhe ne tham jo. Pavarësisht se edhe zyrtarët e tij mendojnë se nuk kanë qenë të bindur që po i binden një tratari të kombit. Jam shumë e bindur sepse kanë qenë shumë prej tyre mjaft dinjitoz, mjaft patriot. Dhe zë të ashistin kur atë e tyre dhe gjakun shqiptar. Kishte tjerë që i than jo këti apeli për të shkuar në jug? Në përgjithsi, Tropoja i ka than jo. Por ka patur edhe nga ato që ndoshta kanë shkuar. Dhe i kemi përjetuar me shumë dhimje vdekjet e tyre në dhunën, sidomos në qytetin e Vlorës. Ju apo i dhe pyetit, kishte familje tjera apo jo, sepse... Kjo që ndodhi me familjen tuaj, nuk ndodhi pak në ato informacione që kam unë, nuk ndodhi me familjet e tjera që mund të kishin probleme e Berishën. Pse mendoni që ai është përgjegjës për atë që do të vinde më pas? Mos gaboj, ka qenë vrasje e shkëlqimit, vllajt vogël apo jo, që shkaktoi gjithë kalvar vrasjes apo jo? Para vrasjes së shkëlqimit, ka ndodhur vrasja e djalit Xhaxhait ton. Me datën 22 qershor, Të vitin 97, natën që Sali Berisha, sepse në vërtet tani unë nuk i thras Sali Berisha, sepse Berishët nuk janë si ai. Po Saliu është më mirë që ta quaj Saliu. Dhe më vjen, po të them të vërtetën, më vjen më mbar ta quaj Sali Berishovici, se sa Sali Berisha, sepse Berishët nuk janë të tillë. Është vetëm ajo familja e ngushtë e tij dhe asnjë nga ata të tjerët, mendojmë dhe mendojmë ne. S'dua ti përfaqësojmë të gjithë. Kjo vrasje 22 qershor, sipas jush, ishte me motive politike?
Fatmiri vras natën e 22 qershorit kur ai po vinte në tropoj, shkon në Tiranë të tërheq një tropojan, cilit ju kishte plagosur vllai, quhet Ibrahim Rustemi. Por Fatmiri nuk ishte lidhje me të. Djali Xhaxhait tonë kishte vëlla Gishti, kishin pirë gjakun e Gishtit me njëri tjetrin dhe Ibrahim Rustemi ishte bodyguard i Azem Hajdarit. Mirë po atëherë nuk ishte telefona në 97-ën, i vritet vllai dhe vllai tjetër i atit dëvrarit nuk vritet, plagoset rënd. I thot, i lutet Sokolit djalit Xhaxhait tonë që a do të shkosh të ma marrësh Ibrahimin sepse unë nuk shkoj dot, sepse vllai im edhe mund të ndroj jetë, e du t'jem të koka e vllait tim. Mirë po Sokoli djali Xhaxhait mendon ta marr Fatmirin me vete. Edhe i thot, a do të vesh? Në të vërtet Fatmiri po ndërtonte në banesë dhe nuk ishte plan që të rrugtonte gjëkundi. A i bindet, edhe i thot, okej, nuk do të le vetëm sepse vitin 97, do të quaja vitin e zi, vitin e mbrapsht të Saliut. Dhe e kishte bërë të pasigur çdo pëllëm të tokës shqiptare. Dhe e dogji e bëri kështu me qëllime të përcaktuara për të gjetur shqiptarët e Kosovës një tokë të djegur në Shqipëri dhe për të vazhduar djegjen lirish Slobodani tjetër për te kufive në Kosovë. Pra ishte gjithçka me paramendimin e Saliut. Rrugës shkojnë në familjen e Ibrahim Rustemit dhe tregojnë se çfarë ka ndodhur dhe i thonë që a do vish me ne apo do vish me eskortën e Azemit. A i thot se unë e kam vllajin që po më ndoshta nuk e gjej gjallë, që unë tani nuk jam gjendje të shoqëroj njëri, do të vi me ju. Ju keni ardhur nga tropoja dhe unë do të vi me ju. Dhe kështu udhtojnë. Ishte edhe një djali, një tjetër, që u bashkohet në Baramsor, sepse ishte vërtet kohë e vështirë. Për asgjë tjetër, vetëm se Saliu e kishte bërë tokë të djegur Shqipërinë. Dhe ishte vërtet e frikshme të udhtosh në atë vit të mbrapsht. Kur kthehen tek ura Milotit e lën llafin tek shtëpia që kur shkoi Azem Hajdari të kërkoj bodyguardin e tij, ti thoi që ka udhëtuar me Fatmir Haklaj dhe me Sokol Haklaj, sepse i vllai Ibrahim Rustemit është plagosur rënd. Po. Kështu nisen për tropoj kur vinë tek ura e Milotit, bie në një breshëri armësh, në një prit, ku Sokoli djali Xhaxhait ishte ndihmës gjyqtar në Skrapar në atë kohë. Kishte mbaruar juridikun bashkë me nusën e tij. Ishin të dy juristë. Pra nuk ishin njerëz rrugësh dhe njerëz që mund të bënin gjëra të tilla. Ai kishte shkuar vetëm e vetëm që të bënte një gjest human. Bie në prit Sokoli plagoset, Ibrahim Rustemi ishte në vendin e parë edhe vdes në vend. Fatmiri ishte në timon edhe i vetëmi i zgjuar ishte Fatmiri që ishte në timon, kurse të tjerët po flinin. Sa po bje në pri, unë mendoj se një granat, merë me njëherë Fatmiri një granat edhe hedhë, edhe i shpëton nga që të mos përfundonin të gjithë në vdekje. Edhe detyrohen të lënë pritën atentatorët, dhe ndoshta të largohen, sepse kur e kuptojnë që edhe ndoshta edhe janë plagosur nga granata. Prandaj ata detyrohen ta lënë pritën. Fatmiri e shikon që ngrihet edhe tjetri që kishte shpëtuar që nuk kishte marrë plagë. Fatmiri e shikon që Ibrahim Rustemi nuk kishte mbaruar sepse gjithë plumbat i kishte marrë ai se ishte kështu përpara. Edhe vllain tjetër e kishte që po i luftonte me jetën pranë. Kurse Sokoli kishte marrë një plagë në mëlçi edhe një plagë të dorë. Por në të vërtet plagën dorë nuk ja shohin. Vetëm e marrin ashtu në kurriz dhe përpiqen këtu, përpiqen që t'ja ndalojnë gjakun. Njëri përpiqet që t'i mbroj nga mrapa, se mos po ju vihen mrapa, tjetëri e merë në kurriz. Edhe kur afrohen tek një banesë, kërkojnë ndim, kërkojnë makinë, sepse makina nuk funksionon të më. Kishte dalë jashtë kontrolit. Edhe e harrova edhe një detaj tjetër. Pak pa u nisur këto, pas granatës vjen një nga pjestarët e bandës,
edhe përpiqet t'i ekzekutoj të mbijetuarit. Dhe këtu e kemi krijuar në bindjen që ishte qëllimi i bandës ishte t'i ekzekuton të njerëzit dhe jo t'i plaçkiste ose të mirte makinen edhe të mirte diçka prej tyre. Prandaj mendojmë ne se ajo ishte e porositur që t'i ekzekuton të kalimtarët. Dhe Fatmiri nuk e ka kërkuar asem hajtarin që të atakoj. A i priste një njëri tjetër dhe do të merte një dokument, një material. Jo të takon të asem hajtarin. Qëfar materiali kërkon dhe Fatmir Haklaj e ditë? Me sa di unë një kaset. Po? Unë e kam takuar pas vrasjes sa asem hajtarin. Po? Ishte në gjendje të shokuar. Kuptohet që i kishte dalë situata nga dora, kuptohet që kishte ndodhur diçka e pa paramenduar, dhe unë i kam vënë para përgjegjësis. Ishte penduar për atë vrasje? Ishte i shokuar. Ishte i shokuar. Dhe kur i thashun, pse dua të jep një llogari, a i tha sepse me vete ke patur edhe njerëz tjerë, ke marrë në qafë edhe njerëzit e tjerë që ke patur me vete, njeri ju mund të allogarisë të vdes vetë, po zdua të marrë në qafë njerëz rrethërotu, a i tha, Jahua me doli për para dhe theu gishtin, edhe Jahua ma ka treguar gishtin e vogël të dorës, të cil, i cili ishte thyrën për pjekje sipër, nuk më kujtohet a ka qenë dora e djatha apo dora e majtë. Ndoshta e djathta, sepse me djathën reagoj, ndoshta, por unë e kam parë me sytë e mi dhe ndoshta e dhatjen burg, akoma sepse ka patur deformuar. Tha, ky e psoj, tha, letë, sepse thejo vetëm gishtin, kurse tjetëri, tha, e psoj me plumba në gjokë. Po pse doli për para, për të ndaluar? Po, sepse nuk ishte ai plani. Nuk ishte ai plani. Po cili ishte plani, zonja Haklaj, se unë e kuptoj këto që ju thoni për të marrë një kaset, por të vish në Tiran, me i armatosur, ka dhe dyshimet të tjera, apo jo? Atëherë ishin vite dhe vështira që nuk mund të lëvisje i pa armatosur. Ndoshta edhe për femrat ishin vite dhe vështira që të lëvizin pa armatosur. Sepse në mes rrugës mund të grabiteshe, mund të plaçkiteshe, mund të dhunoheshe, dhe ishin vërtet vite dhe vështira. Dhe nuk ishte qëllimi i ti, nuk ishte qëllimi i ti, shoku i ti, që e kishte marrë me vete, ka vdekur në vend në gjarje. Me gjitha të, ka patur edhe një loj ideje që, ose një skenar që Fatmir Haklaj mund kishte ardhur dhe për Berishën, po këtë e konfirmoni, apo jo? Ai nuk është prejhur, to? Por ditë them që ai njeri ishte i shokuar, ishte totalisht i shokuar. Situata i kishte dalë nga dora dhe njeriu me cilin ishte përballur nuk kishte dashur të përballet. Dhe kishte nxjerrë edhe llaf, por nuk kishte pyetur shokët e tij, nuk i kishte qasur, pavarësisht se njëri i ka dalë nanën e majt dhe tjetri nanën e djathtë. Dhe të dy e kanë mësuar, pavarësisht se njëri është i vdekur e tjetri është në burg, ato janë vetëm mashtrimet e Saliut.
që e ka menduar ndoshta, ose nuk e di, ai nuk e ka përmendur emrin e autorit vërtet, nuk e ka përmendur emrin e Fatmirit, ku ai e pohoi vetë me gojën e tij, unë e vrava, sepse ai deshi të më vriste, unë e vrava në vetëmbrojtje sipër. Ai kishte dy bodyguard të armatosur, vetë ishte me pistolet me silenciator në dorë dhe unë e vrava për vetëmbrojtje. Nuk prita që të komunikoj me të sepse nuk i besova. Me armë në dorë. Keni ide pse nuk e ka përmendur Berisha asnjëherë, nuk e ka përmendur vetëm vitet muajt e fundit në fakt e ka përmendur dhe kur është pyetur po do t'i pyes edhe për këtë, ai ka thënë që edhe për vrasjen e vllajt tuaj duke lidhur me këtë vrasje, pra vrasjen e Azemajdarit që ekzekutimet më pas erdhen dhe u bën nga shteti. Ju e pes, si e shikoni, si e gjykoni këtë version që jep Berisha? Ai ka thënë një të vërtet që vrasjet janë bërë nga shteti. Dhe unë e kam quajtur, e kam përmbledhur me një fjali të tillë. Ai njëri që ka punuar si spion dhe ai njëri që ka punuar dikur si agent edhe ose agenti shumë fisht, dhe këto janë me fakte, me kalimin e viteve filloi të rrjedh edhe të tregoj ato çfarë ka bërë. Dhe ai në të vërtetë se kur nuk e ka thënë, por tani që i ka kaluar ca vite, koka e tij ka shumë brenda, shumë do t'i marrë me vete, mendoj unë, pavarësisht se çfarë kemi parë në sipërfaqe, edhe ai tha një të vërtetë që në të vërtetë i ka vrarë shteti. Po shtetin atë kohë drejtohej nga socialistët. Ju e dini shumë mirë. Deri në vitin 2005 është drejtuar nga socialistët. Dhe bëhet fjalë për vrasje pas 98-s deri në vitin 2003, mos gaboj. Nëse jam i sakt, nuk e di kur është vrasja e Fatmir Haklajt. Unë mendoj se Sali Berisha ishte shtet brenda shtetit. Sali Berisha ka 8 vite që nuk është në politikë dhe përsëri ai përpiqet të jetë shteti. Ai përsëri ka një parti që e drejton. Ose gjysmën e popullit shqiptar ai përsëri e drejton. Ai kryetari i Partisë Demokratike është një kukull për mua. Kryetari i vërtet është Sali Berisha. Zonja Haklaj, pas vrasjes së Azemajdarit, a pati një tentativë edhe nga ju si familjar, po edhe nga Fatmiri, po për të dorëzuar drejtësisë? Nuk e di. Nuk e di. A ka patur ndonjë tentativ për t'ju dorëzuar drejtësisë, por e di që Jahmul Osmani ju ka drejtuar drejtësisë. Po. Dhe nuk është bër asnjë, si të thuash, një gjykim i vërtet ndaj atij njeriu. Janë dënuar shumë njerëz dhe të gjithë janë dënuar vetëm me thënjet e Sali Berishës. Pa fakte, pa prova. Edhe unë normalisht mund që unë kam shkelur oborin e Partisë Demokratike me dhjetra, me qindra herë. Pse ishte ndaluar që ta shkelte Fatmir Hakla oborin e Partisë Demokratike? Ju thoni pse ishte e armatosur? Ishin kohë të vështira atëherë, nuk lëvizje dot. Edhe kohë të vështira i bëri pikrisht ai njeri. Edhe për pyetjen që ju mbët që ne jemi vrarë vërtet edhe atëherë kur drejtonin socialistët, unë shumë herë kam quajtur se politika ka interesat e saj, shumë herë kam quajtur se politikanët bëjnë edhe marrëveshje me njëri tjetrin për interesat e tyre politike, por ajo që mund të qëndroj më shumë është ajo që Sali Berisha ishte një shtet brenda shtetit, sepse rënjët e tij shkonin tutje deri në Rusi. Prandaj ai nuk e kishte të vështirë të ishte shtet brenda shtetit. Dhe unë e përgëzoj presidentin e shtetit Amerikan që ka marrë një iniciativë për luftimin e korrupsionit në Ballkan dhe pikrisht edhe në Shqipëri. Do t'ju pyesin, në fakt se besoj edhe ardhja juaj në Shqipëri mund të lidhet edhe me këtë pikrisht lidhet me këtë shpallin ungrata të Berishës. Ju u befasuat nga kjo gjë sepse siç ju e that Berisha ka qenë shtet brenda shtetit dhe shumë e mendoj që ka qenë politikari më i rëndësishëm dhe më i fuqishëm në Shqipëri në këto 30 vite, pavarësisht pozicionit në mazhorancë apo opozit. Dhe ishte e papritur në fakt që të vinte një vendim i tillë për Berishën. Ju u befasuat nga ajo kur e dëgjuat lajmin? Unë nuk është se jam fetare, jam ateiste, po thuash.
por kisha një besim, ku di unë, në natyrë, në ligjet e natyrës, përderisa jam njëri ateist, që do t'i vi dita edhe ati njëri ju që t'i paguaj. Sepse edhe në veri qëndroj 50 vite, po dulën të gjitha. Edhe mendoja edhe kemi patur një gjysh që mendonte se asnjë na thoshte gjithmonë, pavarësisht se ishte në veri dhe ishte për 50 vite, edhe ne nuk kemi patur konsekuenca. Janë përjashtuar xhaxhallar nga partia, po jo konsekuencat mëdha, dhe gjyshi na thoshte gjithmonë. Unë kam parë shumë, aje quan të me agjuhin populore, shumë hyqymete. Unë kam parë, thoshte, 7 hyqymete. Kështu që asë një shtetë, thoshte, nuk është i përjetëshëm. Dhe, ku di unë kisha një bindje, aje na ka bërë një shkollë gjyshi, një shkollë të jetës, po të thuash, dhe unë kam qenë 20 vjeqë kur aje ka vdikur. Dhe lafet e ti edhe sot më shërbejnë, në jetën e sot me në shekullin 21, më shërbejnë. Dhe thoshte, asë një shtetë nuk është i përjetëshëm dhe... Asë një regjim në i farmyre. Asë një regjim.